kusht thiret në ndonjë alibi për mendimin e Komisionit Venecias. Për shkak se vendimi i Komisionit Venecias ka qeni larmant, ka pasur edhe mendim atje ku thot se po mundet gjuha Shqipe në banknota dhe mundet gjuha Shqipe në uniformat e ushtris. Ajde le të implementojmë gjitha rekomandimet e Komisionit të Venecias. Ligji i gjuhës ka qenë një kompromis i mall i dal nga marrëveshja e Ohrit ndërmjet komunitetit shqiptar dhe komunitetit maqedon. Askush nuk duhet të prek më të shenjtën dhe jo rastësisht deputetët e Frontit Evropian në parlament dolën me mesazh shumë të qartë, larg duar nga gjuha shqipe. Mos prekni atë që e kemi mos të shenjtën, mos bëni politik. Unë nuk kam thënë edhe atyre të vlenit. Mos tentoni ta mbroni vendimin e gjykatës kushtetuese. Pse ju duhet bëheni avokati atij vendimi? Ju nuk jeni gjykatës kushtetuese. Nuk e keni sjellat vendim. Hajde të bëhemi bashkë dhe të mbrojmë interesin ton, interesin e shtetit, interesin e gjithë qytetarëve dhe interesin shqiptar natyrisht. Nuk ka nevojë të bëjmë politikë me gjuhën shqipe. Unë pasha atë ditë kur dolën deputetët e Frontit dhe thonin larg duart nga shqipja, ironizonin me atë mesazh. Si mund të ironizoni me një mesazh që thot larg duart nga shqipja? Prandaj mendoj që ka një devijim të madh psikologjik në mendimin politik në Maqedoninë e Veriut. Unë e di që kjo është vetëm një aksident i të menduarit politik. Dhe që mund të kushtoj. Njerëzit do të shohin si po çmimi sigurisht se do paguhet edhe më. Megjithatë zoti Osmani, kundërshtarët tuaj politik shprehen se të gjitha këto pretendime që ju keni, qoftë për balancerin që e diskutuam, qoftë për gjuhën shqipe që e diskutuam, janë thjesht presion që bën zoti Ahmeti dhe Bashkimi Demokratik për Integrim për të futur në qeveri së bashku me VMRO, DPMNE-n. Ne u kemi thënë, ne nuk hym në qeveri. Nuk hym në qeveri se kjo nuk ka të bëj me qeverin. Kjo ka të bëj me rënimin e marrëveshjes paqësore që ka sjell paqen, stabilitetin, harmoninë ndër etnike dhe të ardhmen euroatlantike të Maqedonisë së Veriut. Kjo është për te interesit partijak, për te interesit individual. Dhe prandaj kjo përpjekje jona, bile nuk kemi marrë shumë me vlenin, por për mos t'i futur diskursin në një polarizim partijak, për mos t'i futur në një defanziv partijak, po për t'alarmuar njerëzit, se kjo që pëndodh është shumë serioze, është rënim i një investimit madh që është bërë nga ne dhe nga komunitetin ndërkombëtar, për t'arritur aty ku jemi sot, dhe përënohet çdo ditë e më tepër përënohen këto arritje. Dhe prandaj, fare nuk dua të mire me vlenin. Ata kanë një problem serioz. Ata janë bërë pjesë e qeverisë për shkak vullnetit të përfundimit të nacionalizmit Maqedonas, të kryeministrit Mickovski. Ata nuk e kanë vullnetin e popullit shqiptar. Nuk dua asnjëherë dhe as BDI-ja të jetë në qeveri nëse nuk ka qartë vullnetin e shqiptarëve për t'i përfaqësuar atje. Ka ndodhur në historinë e shqiptarëve kështu fenomene të tilla ka pasur edhe në të kaluar. Dikur Serbia në Kosovë instalonte liderët kosovarë që zgjidheshin në Beograd. Shqiptarët i refuzonin ata, thonin ne nuk i kemi votuar ata, nuk mund ju të na impononi ne lider dhe e dini pastaj si ishte rjedhoja. Prandaj kujtoj se zgjidhja më e mirë është ajo që edhe kryeministri i vendit e ofroi këto ditë që vendit shkon në zgjedhje të parakoshme me qëllim që përsëri t'i kthehet popullit legitimiteti dhe popullit vendos se kush t'i përfaqëson ata dhe asnjëherë më ky turp mos t'i ndodh shqiptarëve që dikush tjetër të përcakton përfaqësuesit e tyre. Zoti Osmani, jeni politikan me eksperiencë të gjatë, qoftë në politikën e brendshme, qoftë në politikën e jashtme, dhe doja t'ju pyesja, a është e sinqertë kjo ofertë e kryeministrit Mickovski për të organizuar zgjedhjet e reja, qoftë më vete apo dhe në momentin kur do të zhvillohen zgjedhjet e pushtetit lokal? Kjo ka qenë një tezë mosgaboje zoti Itali Ahmeti qysherët që këto zgjedhje të jenë së bashku për të sqaruar edhe njëherë realiteti kompleks politik në Maqedoninë e Veriut. Kryeministri në kuvend e përmendi si mundësi
zgjedhjet e parakoshme bashkë me ato lokale. Dhe ne thamë, jemi të gatshëm, letë mbanë fjallën kryeministri dhe dalim t'ja kthejmë popullit legitimitetin. Nuk mundet në një shtet multietnik si që është Maqedonia e Veriut, të keni qeveri me legitimitet monoetnik. Thjesht është një distorzion që është i paqëndrueshëm. Distorzion i cili pastaj ka ato ramifikimet e veta dhe pasojat e veta. Kjo qeveri ka defekt lindjes. Kjo qeveri ka problem serios të mos prezentimit, mos përfaqësimit, vullnetit të gjitha komuniteteve të cilët nuk janë shumicë. Ndjes që ju ndërpres, zoti Osmani, cila është arsyeja që do ta detyronte apo që do të provokonte zgjedhjet e para